Në kuadër të projektit pjesëmarrja dhe fuqizimi i rinisë në veri të Shqipërisë, në Fakultetin Ekonomik i Universitetit të Shkodrës Luiç Gurakuqi, u zhvillua një orë hapur me studentët ku në fokus ishte orientimi të rinjve drejt punësimit. Në këtë aktivitet që po zhvillohet nga organizata Gruaja te Gruaja, në bashkëpunim me Zyrën e Punës, u diskutuan mbi sfidat dhe problematikat e të rinjve në qarkun e Shkodrës. Atë organizata jon ngelet tek fuqizimi i të rinjve, në kuadër të kësaj ne pikërisht sot kemi realizuar dhe këtë takim të hapur me studentat e ekonomikut, ku kemi ftuar specialistë të fushës së biznesit dhe të punësimit, në mënyrë që të diskutojnë rreth këtyre mundësive, mënyrës se si këto të rinjtë i qasin tregut të punës. Mendoj që aktivitetet e tilla do ndërgjigsojnë akoma më shumë për të identifikuar mënyra të reja për qasjen drejt tregut të punës për të rinjtë, në mënyrë që të kemi një fuqizim social për të gjithë. Drejtoria e zyrës së punës në Shkodër, Roza Fazmiani, tha se po zbatohen praktika profesionale 6 mujore pranë zyrës së punës në Shkodër për studentët e nivelit bachelor dhe master, në mënyrë që këta të rinj të kenë mundësi që të punësohen apo vetë punësohen në sektor të ndryshëm. Zyra punës e Shkodrës ofron në kuadër të ka disa vite që ofron praktikat profesionale për bachelor dhe master, po jo vetëm për këtë kategori, por edhe për persona që kanë marruar një arsim profesional. Dhe këto praktika janë 6 mujore dhe i mundëson duke pas mundësi të rinë 6 muaj në tregun e punës, automatikisht ato i kryon mundësi të punësohen. Zmiani pranon se tregu i punës në Shkodër është jetur për profesionist, ndaj përmes këtyre programeve si pasaj, synuhet integrimi të rinjve në tregun e punës. Rinia shkodrane është e etur për pjesën e gjetjes një pune të denjë, një pune të mirë paguar dhe të mundësive që i donë për pare në vendin e vetë. E them këtë pasi në qarkën e Shkodrës përmundsohen disa projekte për cilat mund të japin disa shanse rinis në të qëndroj dhe të punsohet, jo vetëm të punsohet, po edhe të vetë punsohet, apo të përfitoj programe shumë të mira në pjesën kuadër e punësimit. Organizata Gruaja te Gruaja bashkë me Zyrën e Punës po aplikon programe fuqizimi e trajnimi në këshillimin për karrierë dhe punësim me pjesëmarrjen e studentëve, grave apo vajzave të zonave rurale.